është viti i tretë që organizohet Rally i Elbasanit off-road. Këtë vit duket se ka më shumë makina se çdo herë tjetër. Janë makina që vijnë nga të gjitha zonat e Shqipërisë në qytetin, po e quajmë të qendrës së Shqipërisë, njëkohësisht nga qytetet më me traditë në Shqipëri. Do shohim tani se sa makina janë, si organizohen, nga kanë ardhur dhe cili do jetë itinerari. Ervin, sa makina ka sot në Elbasan? Njën të diku 250 makina. 250 makina, gjitha off-road, apo jo? Pjesa më e madhe e tyre dhe të modifikuar, me sa po shoh. Ndoshta ekstrem që... Shërbejnë për çdo lloj terreni? Çdo lloj terreni. Nga cilat zonat të Shqipërisë vin? Kosova ka ardhur shumë. Ka ardhur nga Kosova? Veriu, Jugu, Gjirokastro... Pra, në një farë mënyre ka një përfaqësim të plotë të gjithë territoreve shqiptare, po themi, jo vetëm trevave shqiptare. E kur e ka nisur si ide këtë rally të Elbasanit? Po bani 3 vjet, po zakonisht organizimin i kam bërë para në motorë 2009. 2009 ke filluar motorë dhe pastaj kalove me makina. 3 vjet që organizon. Ky është viti me më shumë makina si prezencë. Çfarë pasioni të lidh me off-roadin? Po edhe mali, më shumë realisht pëlqen edhe mali. Po si e lidhur me këtë? Si fillove? Po natyra. Natyra. Çfarë ka qenë makina e parë që ke përdorur off-road? Land Cruiser, Suzuki. I ke përdorur të gjitha llojet e makinave. Kush janë makinat më interesante që ke sot për rally dhe më thuaj një çfarë itinerari do bëj? Makina për rally zakonisht janë Land Rover, Nissan, patrolesh, siç zakonisht janë këto makinat këto. Po këtë qen çuditi shumë. Ky është mikrobuzi për shtator? I mikrobuzi për shtator për off-road. Ja, për çinga. Ja, po, fix. Kjo është çuditë off-roadit. Ëh, kjo është çuditë off-roadit. Ky është i përshtatur. Ku përshtaten makinat për off-road? Po, secili ka garazhin e vet. Çdo grup ka garazhin e vet që i modifikon makinat e tilla. Që nxjerrin off-road si kjo dorën çdo lloj ekstremi. Kjo është ekstrem? Po, ekstrem. Ky është Range Rover? Po, Range Rover i vitit 94-97 është modifikuar. Është modifikuar i gjithë, ëh? I gjithë. Domthonë ky mund të ngjitet kudo. Po, vetëm në anë jo. Qaj itinerari kemi sot? Itinerari funarë, pas e dikim në Cërrujë. Ka këtu në funarë sa është? Po, gati 10 minuta. Po, në Cërrujë? Gati 10 minuta. 10 minuta më tutje. Po. Do dalim nga rruga, do ecim off-road? Po, off-road, off-road. Dhe përgatitë më mirë. Si kaluat, si jeni? Mirë, si keni qënë? Nga Elbasani. Nga Elbasani, ja? Ka keni makinën më të mirë? Gjitha. Nuk e thoni, ja? Këto janë gjithë të zakonisht preferohen shumë. Po, këto janë makina të përdorshme dhe të përgatitur. Kjo nuk është e modifikuar, po është e modifikuar. Është e modifikuar edhe kjo, se gjithë edhe në vetë. Edhe tjetri. Po, pjesa më e vështirë kush është e rrugës? Po, pjesa më e vështirë ku janë terrenet të vështira për të njëjtë malin, e kupton se ka ngushtica. Ja, për shembull, këto janë djemt nga thirri, që kanë. Si jeni mirë? Si kaluat? Si keni qenë? Çfarë makinash keni? Gjithë të rreshtë, ëh? Sa makina jeni nga Fieri? 12 copë. 12-13 copë, ëh? 13 copë sot. Kalofshi mirë, do shihemi rrugës. Po, Elbasani ishte përpara Fierit, më the që kishte edhe nga Gjirokastra. Këtu janë ato çmuat e Tiranës, kanonat e Tiranës. Është pjesa nga Tirana. Si kaluat, si jeni? Pas kemi marr flamurët me vete, ëh? Po, shumë kemi vënë detyrim. Kemi detyrim. Do shihemi rrugës atë. Shumë faleminderit. E sa zgjati i gjithë rrethi? Çfarë ka parasysh? Po i gjithë rrethi mu zgjati atje për shkakun ja 2-3 orë. Dhe pastaj secili grup bën piknikun me njëri tjetrin. Po kjo ç'është xhip është, ëh? Kjo është ajo off-road Fierit. Po. Edhe ja, kjo është ekstremi që tash. Kjo është makina më ekstreme që ke? Po, edhe kjo. Kjo është e grupit. Kjo është më ekstremi, ha? Po këtu edhe suhip ka, u dhe shka hip me e këshu. Po, është modifiku. Po, ky është katër fenershi, ëh? Katër fenershi. Po këtë se kisha pa në njerë, katër fenersh, ta provoj njerë të hipi unë katër fenershi, se që ky që nga dhe shumë i lartë. Katër fenersh kam pasu në vitin 2002. Edhe që ka taksi. Kjo makinë vërte ekstreme. Po s'ka marru akoma. Se? Ka akoma tjera? Edhe kjo është modifikon, e? Që është vetën rotat, ku është disa kofës të kënë. Dhe janë rota speciale, kërësisht, e? Shumë e bukur. Po tjera kush? Po edhe kjo që nga shumë e bukur. To janë natëshëm, do shta grupe që realisht falë tyre janë këtu ku janë sotëm. Ta janë natëshëm. Që janë të organizuar. Të organizuar. Nga janë? Nga Tirana. Po, përse? Edhe kjo që nga shumë e bukur. Po janë, me këta dhe jemi bashkë. Me këta dhe jemi bashkë.
Edhe kjo që nga shumë interesante. Po, është me gjitha shumë interesante. Wow. Kjo është për e mënë gjyra mërënda. Në të mënë gjyra po. Edhe kjo? Po, kjo është Jeep. Kjo dhe kjo është ekstrem i modifikum. Të janë të gjithë Jeepa? Jeepa. Të janë naqëve. Po, versionet më off-road që gjendë. Po, më ekstrem. Ka vëshën kjo Jeep i tjetër. Po, edhe kjo shumë i bukur. Wow. Kjo që dhja vetë, për një tash nuk kam arru. Nuk kam vëzimë, sa e ka motorin kë? Po më duket 1.2, më duket e ka modifiku, ekstrem do. Por di modifikuar, me motor 1.1, 1.2. Tu shumë makina ka dhe makina që janë gare rally, këto natërët janë... Si ka lukë mirë? Njëshët Shqipëri për organizime. Kjo që... është miku i në karë nga Shkodrë, ka stikë. Si ka lukë? Kjo është i oti? Si e pas ke modifiku këta. Edisoni ka bën më ekstremit gjithë. Edhe më të veçanë si një gjyrë. Dhe ke me gjithë me bokse e pash, dhe shqipemi rrugës. Mërë pashit. To e Nachut. Si ka lutë, mirë. To e ndër grupët më të mdhej Shqipëri të rallit. Sa jeri si grupë, sa veta? Ko gja shumë. Ja ku kemi edhe kërtarin e grupit. Si ka lutë? Kjo është dorë, Nurka. Si e, mirë, si ka lonë, si ke qenë. Gjitha makinat modifikuara? Për off-road, e? Sa ku keni që jeni këtu? Ne e qënë 2005. Qënë 2005, që e gati 20 vjetë grupë. Organizimi parë në nërëzorë. Ashtu, e? To kanë fituar shumë gara në rally, grupit Nacho, janë dërë njësat Shqipëri. Jemi ekip që e këmarë pjesë shumë disiplinë. Qëndrë në kemi në Tiranë. Qëmë në kanë nga gjithë Shqipëria, kurse... Qëndrë në bazë në Tiranë. Shumë interesant, edhe shifemi rrugës atëre. Ky është që ka modifiku katëfenerës. Ti ke modifiku katëfenerës, si ke të bua dhe më bu. E ka pas i katëfenerës 2002-shin. E pra si joti, kur të rritet edhe joti do bërë. Është me fenerë pasyre? Po, ka fytë pasyre të... Nuk u rriti i mjiku. Pes pasyre për javë, pandaj si ka njërë. Dhe në Albania, gara më reportë. Hajde, do i pikë tua për jo. Hajde. Do nga gjestisë. Do gjestisë pak. Kjo është Cerraja? Cerruja. Cerruja, Cerruja Elbasanit. Qarë lërësie jemi? Legjë lërësin e gjejmë me GPS-in. Edhe shovim që për lërësie jemi. Jemi 1105 metra, 1112 metra, mbi nivelin e detit. Këtu shifke po thuj se gjithë Shqipërinë e mesme, ha? Dhe këtu mblidhen gjithë makinat off-road? Gjithë makinat. Edhe pasaj qëfar bëjnë apo bëjmë piknik? Piknik se cili për vetë pasaj... Se cili ka sjellë me vete gjërat, ha? Me vetë, se cili edhe bane qmenduri, si që të fejnë... Ashtu me... Foristradët? Ndërkohë janë 250 foristrada, i nëzëktu... Njëkostisht, po normal që po njëkostisht, s'po vinë tjera... Po, e shofë që është pjesa ardhis. Pak makina shumë çuditshme, pasioni rallë këj i off-roadit, ha? Mund e keqë edhe gogja kosto. A edhe kosto, ha? Po, në Shqipëri vitet e fundit ka filluar të... Po, ka gogja, po, si me dhe tani është basi ma në modë kjo gjatë.
Ja, tashti është filluar më kështu. Edhe një fëmijë. Janë organizuar me grupe, me grupe me bazë lokale, pra me bazë po quaj bashkia apo jo, me individ. Për shkak me individ, siç e kam bën çdo herë këtë organizim. Shqiptar. Ja, dhe grupi Elbasanit është ka rriti pari, ha? Pari këtu me që di rrugën. Elbasani po. Si kalon dritasi shoku? Si e mirë, si ke qenë? Pension, pension këtu. Po, po, shjo, po, edhe shumë bukur këtu. Pamja fantastike. Si e, si kalon? Si ke qenë? Mirë, si ja çon? Edhe kështu një maleve. Kantoj me kuzhinjerin më të mirë në Elbasan. Ky gatun. Si kalon mirë? Si e, si ke qenë? Mirë, po çfarë gatun këtu? Kemë çik mish të mirë. Mish të mirë, ha? Nga e ke marr mishin? E kemi marinu të natën. A shu, ha? Po, po, e dhe fut në zgarë. Pa, dhe e këtë të varë, sa. Aba, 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 aba. Tani ke gati për zgarë të gjithë natën e ke marinuar? Po, gjithë natën e marinuar, po. Në edhe vitë që e marinuar. Në edhe në janë gati për zgarë. Qa mishi është? Është mish vici. Mish vici. Po ti pas ke marrë këtu për... Ka ti qëto herë të bajtë. A shu, ha? Sa në një dhe grupët. Jemi shumë veta. Asa mish pas ke marrë? Po në tha që do vi plef jep ziu. A shu, po e unë jam cing djetë. Po e mbulon mirë se këtu? Po mirë, kemi dhe supportin. Jam i sigur që ti ngelesh pa ngrënë, ha? Unë jo, unë e provoj. Ta që të nëndi. Miru pashim. Pa tjetër, do kaloj. Kalofshi mirë, miru pashim. Miru pashim. Si kalon, mirë, si ke qenë? Si e di. Mirë, keni marrë në gjithë mirë, pe? Ma kena marrë, pe ashtë e kemi po veni nga. E, shofë, kalofshi mirë. Po, sa organizum, pas keni qenë ju. Si e pas keni bo, si e një, si kalut. Tore, janë tek mesaj janë këtë grupë. Uaaj, i pas keni nda, këshu gjitha, si kalut. Jo, e të. Në qikë sa ta bëjë këzuar pa tjetër, se... Dhe di me përvejnë një gjatë gjërët bio këtë, skrapari. I keni marrë nga skrapari gjërët nga vete? Raki, gjitha i kemi bio. Te ke 18 vjeçare. 18, hajde njerë, në pak të me. Në që, ka për gotu? Ajde si bojë piqë ka të mishin. Qaj ke? Ne kemi tradit nga tarë, pa e tarë. Jo, jo, është ok. Ajde, se sa për ta për gëzuar. Ajde gëzuar atëre. Gëzuar. E vetë mbare knaqëni. Gëzuar. Organizimi përvitshëm në Bashkinë e Elbasanit? Është viti i tretë që e bëjmë. Vitin e parë e bëmë në Bukanik, vitin e dytë e bëmë në Funar dhe ky është viti i tretë. Dhe vinë nga të gjithë Shqipëria. Nga i gjithë Shqipëria, nga Kosova, nga Maqedonia. Duket sikur Elbasani nuk është në atë hartën më të famshme turistike të Shqipërisë. Si ka qenë ky vit pak me turistë? Në qytet ka qenë 90% më shumë. 90%? Deri tani. Po? Ne tani e fillojmë sezonin që të rrisim numrat sepse tani na fillon dhe ligja. Në shtator fillojnë ura termal dhe tani ligja, tani ne bëhemi gati për sezonin e sezonit turistik. Çfarë turistë kryesisht? Kryesisht vin nga Ballkani, e përdorin Elbasanin, e kanë përdorur thjesht gjatë gjithë verës, por edhe në pranverë, si destinacion një ditor. Po. Ato që shkojnë zakonisht në jug, nga Bullgaria, nga Maqedonia, por edhe nga Malizi, edhe nga vende tjera, Guidat. Edhe turistët ditor nga Tirana, besoj. Edhe turistët ditor nga Tirana e përdorin Elbasanin, e kanë e kanë pjesa më e vizituar në Elbasan. Qyteti, qendra e qytetit, patjetër, Kalaja është ka pas një dimension tjetër, muzeu etnografik që ne kemi, pikat kryesore turistike dhe ka marrë një zhvillim edhe zonat rurale në fakt ka marrë një zhvillim. Ajo po vëre, është kjo është zona e jashtëzakonshme, ta shohësh e gjithën ka një bukurinë fantastike, 360 gradë, një majë shumë e vështirë të gjesh, domethënë një vend që mund të rish, se maja mund të ketë që ta akomodosh. Ky është një shesh që mund ta akomodoj me mia vet. Nuk kam parë që Elbasani të ketë një lloj avangardi në raport me po që bujtinat, ndërtimet e tjera jashtë qytetit. Kemi në Gjinër, kemi filluar një sër fakt investimesh në Gjinër, Funari
ka për të qenë për sportet e natyrës, për sportet outdoor. Duam ta kthejmë, duhet ta kthejmë në një destinacion. Edhe pistën? Pista e parashutizmit, që është në fakt një pistë ndërtuar tani, është përfunduar. Po bëhemi gati funarin ta kthejmë destinacion kryesor Shqipërinë mesme për sportet e natyrës. Ne kemi jemi koshient që malet e Elbasanit, Gjinerit dhe Funari janë afër Durrësit, janë afër Tiranës, do të përdoren dhe janë shumë afër dhe do të përdoren dhe ne duam t'i vëmë në në rrugë. Do rregullohet apo do të mbetet rruga? Ne kemi një projekt tjetër për të kaluar në fakt nga autostrada e re, nga dalja e Dopajt, që është direkt mbas tunelit, kur vjen nga Tirana dhe do të jetë 7 kilometra deri në Pranesh, që është fshati i parë i Funarit në fakt. Dhe po punojmë për atë. Do jetë një rrugë tjetër totalisht Tiranë-Elbasan për të ardhur këtu. Dhe do jetë shumë më afër. Kjo rrugë do mbetet rrugë ofrod? Kjo do mbetet rruga aktuale që kalon nga Leta në i themi ne, do të mbetet këtu. Ne po bëjmë rikonstruksion aty, fillojmë rikonstruksion këtë vit me Këshillin e Qarkut, një rikonstruksion të pjesëshëm, por kemi plan ndërtojmë një rrugë të re. Fakt ky është vend shumë i bukur. Kam përshtypjen që shumë rregullueshëm. Pjesa jashtë qytetit do fillojë të ketë tjetër zhvillim tani apo jo? Sepse në gjithë Shqipërinë agroturizmi po ecën. Po ferma bujqësore të rëndësishme ka? Ferma bujqësore ka pasur në zonën e Shpatit. Po. Në Funar ne akoma nuk kemi bërë gati. Kemi filluar me sportet natyrës pikërisht për t'i dhënë një impuls dhe zhvillimit turizmit, edhe t'i japim promovim fakt edhe banorëve të cilët duan të hapin t'i kthejnë shtëpitë e tyre në bujtin. Kemi një model të mirë Mollagjesh, që është një fshat këtu. Është një bujtinë vogël e cila mirëpret gjatë gjithë vitit turist dhe ka pasur një ngarkesë të plotë këtë vit. Ne tani do kthehemi nga zona e Labinot Malit. Mund ndalojmë, ka vende të tjera të bukura rrugës? Ka shumë vende të bukura. Bena është një nga destinacionet kryesore, është Labinoti Katund, ka fshatra të bukura aty, ka shumë pika turistike në gjithë zonën e maleve të Elbasanit, në gjithë pjesën e maleve të shkumbinit sipërm që i themi ne. Ne lidhemi këtu me Tiranën, këtu ku jemi. Vazhdojmë lidhemi poshtë me Librazhdin, pastaj vazhdojmë një sër vargmalesh të cilat mbyllen Maqedoninë e Veriut. Shumë e bukur kjo. Në fakt edhe kjo organizim është fantastik. 250 makina nga gjithë trojet shqiptare, të gjitha off-road, shumë sportive, shumë interesante. Është një lloj pikniku më shumë se sa thjesht. Është një mënyrë e mirë edhe për të takuar çunat me njëri tjetrin, për të takuar grupet me njëri tjetrin, për të shkëmbyer eksperiencat. Edhe për treguar modelet e fundit, modifikimeve që i kanë bërë makinave ofro. Makinave ofro, po, një pjesë janë fantastike po ti shohësh. Edhe i vënë në sprov makinat e tyre, po edhe aftësitë e tyre si shofer, si pilot të makinave ofro. Faleminderit. Makina më e çuditshme e Shqipërisë, E-klas 4 fenersh, i modifikuar me shasinë G-klasit dhe i kthyer në ofrod. Ata inxhinierët e Benzit do kishin dhënë dorë që në gjithë po ta shihshin. Mercedes duhet vën kjo? Po, do vën edhe. Ma vej edhe atë. Komod për lëvizjen. Unë e klasit i kam dhënë, po e klas me G klas shartuar, se kisha provuar në një. Mirë, ha?